Halli i ka bërë ndonjëherë edhe komik. Sali Berisha dhe Ilir Meta në koordinim të plot të së keqes së tyre. Pas doktorit në televizor doli Likja. Ja lën linjën njëri tjetrit, ose më sakt ndërrojnë turnet, pas janë kthyer në speaker informativ. Doli Berisha dhe kërcënoi Ramën që të mos bënte ligj kundër atij dhe shokut Hallit bashkëvuajtësit Ilir, se ndryshe do ta kishte keq punën. Pastaj doli Likja dhe nisi sulmet për qeverin. Mirpo duket se gjuhën më të rënd kërcënuese kanë rënë dakord që ta demonstrojë Saliu. Ky fundit kërcënon me protesta të dhunshme, me përplasje civile, me pak fjalë me një Allah 97, pasi është regjisor i njohur dhe i stërvitur në këto punë. Likja i uroi sot audiencës fundjavë të mbar, mirë po nuk harroi të kujtonte që do të dilte në televizor edhe gjatë fundjavës. Ah, sikur kjo të mos ishte për hallin që i ka zënë, por luftë për shqiptarët. Sot do ishim më mirë se Zvicra. Fatkeqësisht, kjo verë ka qenë mbushur vetëm me fytyrat e Saliut dhe Ilirit dhe ngjarjet kriminale. Njësoj janë, nuk kanë ndonjë dallim të madh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.